Përshëndet, Angels! Përshëndet, po, bosa të lartë kam unë Toni me zërit e satul të ka Eli. Dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal, në një vlog tjetër në këtë kanal, po bëjmë gati shpejt e shpejt. Për në dyqan do vej Eli më përpara dhe pasaj do ikje unë. Se Selda sot ka provimet e patentës, uroj t'ja dali. Unë sa po vendosa kremin SPF. Këte këtu të 17, që ka pak ngjyrë, që mos të vë fare fondatin. Vendosa pak bronzer. Contour. Të pjesa o këtu mollzave. Të bej, dhe pasaj do iki. Shpejt e li. Jam gati, ja dhe flokët se arrova t'ju tregoj. Ju thash që kam prerë flokët. Nuk ju thash më duket që kam prerë flokët. Shikoni sa shkurt i kam prerë, kam shumë kohë pa i prerë, kaq shkurt. Mi preu holta, duke qenë se është shtatzan dhe thonë që gratë shtatzane, nëse ti presin flokët, është mirë, të rritën shpejt, dhe do kemë flokë më të shëndetshëm, si që shikoni po bëj maksimumin që të kemë flokë të shëndetshëm. Këti nga në i pres, i kam erësuar, por nga në pjastrës për sëri vazhdoj dhe i shkatroj. Nese, më thoni më pëlqen apo jo, mua më pëlqen një shmase, më pëlqen shumë kaq të shkurtra, do vazhdoj t'i pres vazhdimisht kaq të shkurtra, prapë se prëmë prapë aveshi t'i qoju, si duroj do t'në ftyrë. Do t'i pres vazhdimisht kaq të shkurtra që të rriten, se sa më shpesh i pret, aq më shumë rriten, se këtej poshtë kputen, duke qenë se poshtë është akoma pjondja, unë i kam lyer, por ky këtu është flok i vdekur, vazhdon të jetë flok i vdekur, deri sa rrënja ime të shkoj këtu poshtë. Jam të shtëpia re se pres një porosi që të vi për shtëpinë, më duket se erdhi, por nuk do ja u tregoj tani. Do ja u tregoj në ditën në vazhdim, sa po t'jetë gati, se ka për ta lyer një rdoni, dhe pastaj do ja u tregoj. Duhet të iki dhe në dyqan, se më ka ardhur një porosi te dyqani dhe doli Eli me stanin me vrap që e morën dhe ishte super e rënd. Bollu mundova që t'ikja unë më shpejt, por duke qenë se prisja edhe këtu porosin, erdi më shpejt kjo këtu, në fakt erdhën në të njëjtën kohë erdhi dhe kjo këtu dhe ajo te dyqani dhe nuk mund isha në të dyja vendet njëkohësisht, kështu që i thash vajzave ta paguajnë dhe ta marrin. I lodha pak, s'kam ç'a bëj. Dhe tani pres porosin që është këtu afër, më tha. Do kisha arrit në fakt të shkoja edhe në dyqan, se mua më tha që është shumë afër ky personi këtu që solli këtë porosin. Nëse. Hajt. S'ka gjë. Që të rëgova që kam veshur, kam veshur një body të zi, që është këshu, është e ilit në fakt, me gjinkse të gjera dhe këtë gjaketën gri. Sa po erdhët e dyqani, flokët u bën keq nga shiu, se u thashim zuri shiu, dhe Eli po hatë, bëftë mirë Eli. Falem dhe Eli. Që pa? Pjadine. Pjadine, bëftë mirë. Dhe erdhën porosti që u thash. Pra, kemi porositur këtë kutit këtu, po duke qenë se janë 200 copë, ishin shumë të rënda, pra ndaj vajzat me zikan s'jel. Dhe, të shikoj tani se sa mora vetëm 200 copë që të shikoj më bën apo s'më bën kjo për mas. Kemi dhe këto të Angelit këtu. Pra këto kuti janë për në dyqan për të vendosë rroba kur bën dërgesa me internet. Por të shikoj njerë se si a më nxe gjëra që dua, a nuk nxe. Të shojmë. Kjo këtu është vetëm për tani në verë, besoj. Vetëm për gjërat e holla. E prisja më të madhe. Kutin. Ja të shojmë tani se si. Të brej për diçka, në një kostum, në një gjë. Të bëj një kostum të shof. E merë një kostum për shembull apo nuk e merë? Mora këtë pardesyn që është më e plotë. Të shofim se si a bëhet as bëhet, më thënë. A bën as bën kjo për mas që mora. Ja.
prov tani. Mos duhet njërë ta faloseli? Zinza, zinza, zinza. Nuk është nevoja t'ja vësh letrën me një. Jo, me letër. Se dhe duke bukur, pa dhe provë ndryshe një. Ja. Kjo nuk duhet jetëtuse shumë shumë e vogël, kështu që më duhet të porosis tjera, pak më të mbaja dhe t'i bej 4 ore kështu. Në fakt, kjo duhet ishte porositur me logo, si që ka Zara, du me thamë këtu, me logo. Po, thashtë, të shikojmë njërë për masën, ja, për shumë, këse par desyn me zjenë në zuri. E kam fut me zorë dhe u gris, tu as vetë nuk e kuptova se si u gris. Doja të shikoja materialin dhe këto, prandaj morëm vetëm 200 copë si fillim, të shohim. Pra këto do shërbejnë vetëm për bluza edhe për në një gjatë të holë, për në i këmish, për një gjatë këshu, gjera më trasha nuk nëze. Këte stikerin këtu nuk është për këtu, kjo është kur e mbështjel, dhe thënë, kur mbështjel veshjet në këte letrën këtu, pas taj atë stikerin e vënë fund dhe karton thank you, që e dhe sipër. Do të regosh budallë lekun që dojë të beja? Regoje! Ok, këto jam këtu. Këto në fakt i kemi nga dyqani që kemi patur në Greqi, që nuk është me, ja, angel.gr. Prandaj nuk përdorën këto, nuk përdorën fare. Është dhe Instagrami i angelit atëtere, që nuk ekziston me, i angelit në Greqi, se Bjondja, dhe ka kur më të keqa, për e hapa. Jo, Bjondja, së shte e kam fajnë, që ku dhja unë që do shpikin një virus edhe do na shkatroj si biznes atëherë, se unë e hapa dyqani në Greqi, e kemi hapur në vjetor të 2019-ës dhe mbyllëm në mars. Jo, në nëntor më falni kemi hapur dhe mbyllëm në mars. Pra mbajtëm shumë pak kohë hapur, se në mars, nuk e mbyllën në mars në mbylli shteti, karantina. E mbani mend që gjithë mbyllëm në karantinë. Pra mu desh një muaj, a dy muaj sa kemi qëndruar atëherë në karantinë, paguaja qera kot, taksa, njërën tjetërën. Okej, në ndimoj shteti se në dha një rogë atëherë, po, nese, gjithësësi, që do bëjmë për para më të? Krejt e roga? Po, në dha një rogë shteti atëherë. Një rogë 800 ca euro. Ndim. Në Greqi. Por, kisha frikë të vazhdoja, se mendova këte që përmbylloshin shumë, shumë biznese, dhe njerëzit atëherë kishin frikë për jetën e tyre, jo më që të blinin, dhe vendosa të mbyllja biznesin atëherë në Greqi. Prandaj kam disa gjera nga dyqani atje. Edhe që më thosht e Eli, shikon që kësha menduar unë. Për të kutia këtu, duke qenë se e bërëm pa logo, thash, ku i lash ato unë? Ku i lash me? Aja. Pra, to këtu nuk ishte do t'i përdorja, por unë bajta dhe porosita tjera në këtë matësi, karta falënderuese, që do thot thank you, se nuk e di se do ta shkruajm, se nuk ja kam dërguar akoma shkrimin që duam. Dhe thash nga një anë do thot thank you ose faleminderit, nuk e di se do ta bëjmë, dhe nga ana tjetër do jetë logo. Dhe i them Elit ton që kam porosit këto, dhe nga një anë do jetë kështu, pra një anë do ta ngjis këtu që do jetë logoja angel, do ngjitet kështu sipër, dhe një tjetër do ta fus këtu brenda që do thot thank you. E më thot, Eli, më falë, më thot. Se do të bësh 200-300 copë për shemë bën, në një anë këshu nga anë tjetër kështu, kur do të përdojsh vetëm një anë si për dhe anën tjetër, do të fusësh brenda, kur mund bësh 100 këshu dhe 100 ashtu. Që po thua? A the këshu dhe? Mam, dhe të njëtë një gjë, dy herë. Po pra, ti më the. Një kartë do me thë, një kartë si kjo, të ketë thank you nga kjo anë dhe angel nga kjo anë. Po.
Me nga të dy anë të jetë njëra. Po, e kisha menduar unë. Po. Kisha menduar ti dhe unë të thash, pse nuk bën një kartë të ketë vetëm thank you dhe karta tjetër të ketë vetëm emrin. Po. Kaç pra. Po, pra ka, ata thash domun çfarë thash. Këtë the ti. Këtë thash domun. Pse domethën mos bësh 100 kështu dhe 100 ashtu. Ë? Kështu më the. Nëse. Kuptuat tani. Një lëmsh. Nuk e kisha menduar ka të drejtë Eli, kështu që do t'i bëjmë kështu si ta Eli. Nuk e kisha menduar ka të drejtë. Shikoni që ndonjëri vogli të jep mend. Nëse ti hengre një piadinë tani dhe punon truri më mirë kur ha prandaj. Dhe unë kam ngrënë që në mëngjes vetëm një tost prandaj. Ça duhet të bëj unë tani? Ku t'ia gjej vendin unë këtyre kutive tani? Ku t'ia gjej vendin? Ja, këto janë kutitë. Shikoni atje sipër. Ku t'ia gjej? Një është këtu që ka qindë dhe një e futëm të dhoma provës, se s'po dim ku t'ia gjejmë vendin. Sa va pishte në mëngjes kur kam dalë unë në shtëpia dhe sa freskët është tani. Nuk e di, ai shiu e freskovi shumë kohën. Po, ai e bëri aku. A mo, pse tallë është freskuar për zotin? Ishi me motor në mëngjes që kishte të pak diell dhe s'kishin ftohtë. Unë tani në makinë dhe kam ftohtë. Griva. E doni ka bërë disa blerje që më pikën në mëngjesit. Çka ki bler? Ka bler LED-et, llampat për shtëpinë. Do t'i vëmë sot? Ata do më ndonë të vëmë. Do vëmë llampat sot edhe tani po shkojmë për sëri për hidrosanitaret. Dhe do shkojmë dhe të shofim diçka që më duhet mua për tavolinë. Për tavolinën. Të shofim tani. Inshallah gjejmë sot ato që duam. Se ku mi ka gjetë Doni këto dyqane që futesh në bushat, këte një zot e ti. Ku i ki gjetë këto, më thuaj ku i ki gjetë këto dyqane të futura në përfshatra? Në Barbalush. Në Barbalush. Ju se kam gjë, për puna është se si, çuditem si i ka gjetë gjitha të dyqane janë andej, që kanë fix ato që dua unë, fix ato që dua, ky shkon e gjen një të një fshat që nuk kesi se qatë vesh në tualet përveç Silverit, përveç ato që ka ky personin dyqan. Të tjerët kanë të njëjtat dhe kanë pa fund modele, do me thanë që mund vesh qatë të duash. E pse të ve unë diçka që së më pëlqenë, se vetëm ajo përshtatet, si ta them, vetëm ajo i ben me ato inkasu që ka vendoni, që i ka marrë këtu në këtë fshatin këtu në Barbalush. Që për Barbalushin kam respekt të madh, mos më kishë këptoni se këtu ne vim në verë dhe ka pishinat bukra, kështu që nuk kam gjë me vendin, e kam me burrin, e kam me këtë zotrin këtu që shkon e gjenë dyqane, kështu, palidhje. Unë të lodhë ty, unë të lodhë. Apo ti që më ke lodh ka ishti trurin duke parë në për dyqane, jo kjo nuk i ben, jo kjo si ben, jo kjo si ben. Kishim kry, pun, shumë ko para. Pra ndaj kam gjenë unë pa gjithë aksesoret e banjës. Vetëm nga kjo gjeja që kam ardoni, nga ato inkasot. Këto më ben buri mu. Okej, sa po mbaruam, me sa duket, ndoshta i bëjmë të zeza. Në tha ideali që behet, por do pyesi njërë, do pyesi në Tiranë, se vinë nga Tirana, nuk është si ka këtu. Dhe uroj të behet. Do nga tregoj dhe për ngjyrën gold, se kishë menduar që një tualet të bëjmë gold. Do shojmë tani, do e bëjmë apo jo, se vartë dhe goldi, do më përqej apo jo, se janë ca që janë shumë të verdha, janë ca që janë shumë të zbardhura, janë ca që vinë si në portokallë, ca mat, ca me shkëlqim, varet. Do shohim. Ja, me këtë zotrin këtu, fillovi nga kërkesat ky zotria, do thot një kostum. Ç'a kostumi doje? Basketbolli, si kishte emrin ai? A më dhe një kostum basketbolli? Në ke thash, e orkisu, orkisu. E nuk maj më në gjonë. Betoti, pse gjinjen? E dë gjonë shiu? Se ndihem zjarë e tonë. Ky është tamam për gjumë. Sa mirë do ishte që t'ja fusja një gjumë tani më dhëmë dhe koka gati për gjumë. Sa nuk po hendra dhe bu. Nuk e se do më qësh mua diku. Dhe pastaj duhet të shkoj te dyqani. Eli do vishti? Po. E? Po.
Okej, okay, do... të vi dhe Eli, shqyqyr. Të vi të më ndimoj, se kemi për të sistemuar disa gjera. Qa do? Shkre gizilosh këtu ti. Po, kuculitëm. Ja, që... Rri. Ashtë që poshtër. A e di që kuculitëm së tire kamerë. Unë prez Donin që të zbresi, që të shkojmë për punë që kemi lënë për gjysmë, Doni po vendos tritat. Kështu vendoset kjo tuç. Ba, bleda të dhoma ime, me gjyra në gjyra, a i vune. I mora. A i vune? Po nuk i ka vune. Do i vesh dhe a i gjelos drita. Gjyra në gjyra, se din ku? Ku? Jo këtu njërëse. Këtu janë këto këtu, se gjyshti ku. Po, brenda tyre. Sa mirë ti. Edhe këtu, e përte. Me ngjyra, e? Sa bukur e qetë njerë. Ja bëj dhe njerë atë stil që ishte? Oh, jo. Sa satisfying. Prap e shia është, prap bie shia është. Vesha këtë të elitun. Edhe këtë hudin elit me kapuç. Dhe këtë këtu. Bje shimë dhe më qafa shumë dhe prez doni ndona do i kim këtu të. A do flim këtu sot? Jo. Si jo? Po jo, Agili, jo. Nuk jemi akoma për të fjetur këtu. Deri sa të mbaroj. Po, dhoma! Kalaja, jon. E tuq? Deri sa të mbaroj kjo kala. Po, dhoma të kanë mbaruar. E? Dhoma të kanë mbaruar. S'kanë mbaruar, më djallë, ja. Akoma lampa s'kanë. Pastaj, po, nuk u vu banjë. Është tirë të futesh. Hagele, këtu me qaj lage. Shikoni qaberi zotria këtu tani, shikoni qaberi. Nga vivisht. Ka gjupin e lagur dhe vajtë u shtri këtu. Arrova. E lagur. Do i kem donë. Mam, dronë të në diqka. Do andrush kërë batin apo jo? Jo, s'ton të kërë. A, jo, prest ansoret, po s'ma ngrin me telefonin. O, Bileria, nuk e di pse, nuk ma ngrejnë ma telefonin, se kemi lenë që t'i ndrojmë këto ansore të tu që ju kam treguar. Si, i kam treguar mesaj, nuk përgjigjen. I marrë në telefon, kam mjavë që i marrë në telefon, nuk përgjigjen. Morën lekat dhe hajt pashim. Këshu është kur jebë gjitha. Ftot, shi, ku e keqe? Pa! O qa ko e keqe, ko shumë e keqe. Hello, mirë më gjesi, dita dy të vlogut. Flokët e mja janë skandal. Flokët e mja që të qëndrojnë mirë duhet të lanë për dit. Po e lava për dit, në ngellëm të vace. Se, normal që nuk ben që ti lash ka shpesh. Por, s'ka gje, kam këte shampon që është dry shampoo, shampo e fatë. Këshu që sot për shampoo që mos t'i laj me ujë, tamam, do t'i bej me këte këtu. Përbën me këte, duke të sigur e ki flokun sa po të larë. E kam marrë të kloj këte, e shumë shumë e mirë, është e vetë mja dry shampoo që më pëlqenë, se kam provuar dhe tjera. Këtë vërtet e shumë shumë e mirë. Unë dje, kur i kam Agilin dhe Donin, më fik kamera në bateria, pastaj kur u këtheva kisha dhimbje të të mershme qafe, më duke dhe vetja shumë e bezdishme që ju ankojmë vazhdimisht, po vërtet me qafën kam shumë problem njërës, nuk e di se qa do bej. Së po gjej një rreth. Më marrë të rrethin këtu. Sa të bëhem gati. E si që për e thoja, kam shumë, shumë problem të madhë me qafën. Duhet me pa tjetër të filloj fisioterapi. Se vetë nuk të pushon qafa. Tani po bëhem gati që të iki në dyqan. Ju kam thënë që këto ditë mundohem të bëj vlog, por dhe mos t'ju tregoj çdo gjë. Mundojmë që mos t'ju tregoj çdo gjë, se ju kam thënë që ju kam një surprizë. Avash, avash po afrom dita që t'ju tregoj.
këtë surprizë që kam për ju, por pak durim akoma, do bëni. Nuk e di skincare-i mua më shplodh. E kam relax. Sa herë që, sidomos kur vendos të kremin, që ka këtë aromën kaq të mirë, si kohë, që të vjen ta hash, më relaxon pa fund. Duhet të gjej dhe një ditë me pa tjetër, duhet të gjej dhe një ditë me pa tjetër që të shkoj në Tiranë, një ditë të lirshme, për vetullat, se më duhet të bëj seancën e dytë, më kishte thënë a vajza që duhet me pa tjetër të bëj në prillë. Prilli për mbaron, dhe unë kam bajt akoma. Nuk gjej kohë të lirshme. Të bëj dhe një kafe që të më hapë të mirë syri, ndoshta me jep pak energji kafja. Bëra dhe një make-up të lehtë që shikoni. Okej, nuk është se nxitoj shumë, se e kam kohë. Kështu që do ta bëj kafën avash-avash, ta pij, ta ha dhe mëngjesin. Se s'kam ngrënë as mëngjesin akoma, zhurmën kjo që zihen në ujë. Okej. Duket sikur bie shi, gati është për shi. Në fakt, në mëngjes sikur doli pak dielli, por na e prishi, është brindur prapë, është gati për shi. Ua. Me sa dëgjoj, në Eurovision në Greqi, Greqia që do të dërgoj një këngëtar në Eurovision, do jetë një djalë 16 vjeçar. Shqipëria, këtë do dërgoj, jam kurioze. Vajta vesha, atletet e kabuara, vesha ato New Balance të rejat, që janë të bardha, janë beige, dhe na shiu tani do më behen. Erdha me vrap në fakt në makinë, po prezdonin të vidoni tani. Që të shkojmë për ato qezmet që vajtë ndje, për ato gjerat e banjos, si përfundim më duket nuk do të bëjmë ashtu si qëtua, si përfundim do bëhen gjitha ngjyrë sermi. Se na morën telefon, a ideali që ishim dje na tha në fakt që është diçka që bëhet, por sot na morën telefon dhe na tha që nuk bëhet dhe duhet të lyhen të gjitha, kështu që shkon një çmim shumë i lartë. Na tha vetëm për këtë pajisje diku te njëri që ka bërë tha 3-4 mijë euro, o zot i madh, domethënë, me tik truri. Kështu që me sa duket nuk do t'i bëj ashtu siç dua. Zot i madh me këto banjat. Se që do bëjmë tani matë, don? Këto banjave? Pa dim se nuk këndron ajta shi se do që ti blesh grupet, kupton? Shumë li kam blerë ata grupet 80.000 lek. Një, duhet të blesh tjetër në ajeri ose thot... Po ti ndrosh, mos e nësë kemi përdorë. U gindron dot. Ja fut në morë, duhet të blesh, t'ja blesh tash grupet të këtija, se dhe me këj thot tash që mos nuk ndrojnë ta, se duhet t'i marra apo se fat për ti tha. Aha. Kupton? Edhe t'ja e qunë atyre dhe t'ja po këto, t'ja e të zëz ata, të vë të... Me pak fjallë, t'ja blesh, do që t'ja blesh, kupton? Po pse t'ja blesh kur i ndrojnë dot? Nuk i ndrojnë dot? Për shëndetje të dashur miq, sot përshëndetje, thashë po tregoj vetëm ti. Të pashë jo, kam këtë nga ne. Ja, ja, ko, ti e kam kamerën. Kam marrë sot në dyqan, si isha dy ditë pushim. Ka pas dasëm njëra. Kam këndosëm të e kohë. E do gjatë vënë, farë. E, qatë, mas të të. E, dhe po reklamoj, s'ko gjo, mërë telefonin tem, go që i kena një saju në dizo. Vetëm nga ma qonë po e kuptoj që nuk është i shumë ti, që si shlim. Nga ma që jemi dashur. Dhe Dizi sot është duke bërë... A, ma qak? Pa ma që i thrasën, si kina një ti emër. Dhe sot Dizi ka ordër në dyqan duke reklamuar këpucet e mirë, që ka kja kamra jute. Kam bërtojnë ti. Për ti e... Wow, sot super. Ma si të rëgë kishtë atë shumë apër se mi shajnë shumë gishtet. Hajtë se s'ka... Unë kam shumë mirë. Qa ka një gishtet? I pa një është vlaj, mi talë, më bën, më bulizon që të më përgishtë atë. Ale mu se nadi, mi talë fëjtë një. Për zotin, i ka sikleti shikoj, a që i nati ka gishtë atë. Seriozisht? Për zotin. E, jo gësë ka që. Qa kanë gishtë atë e mi, për zotin, vetëm unë
Më duke normal dhe të bukur. Ja me radh, ja. Unë i kam si salam, si krem viç. Mua më thot i ke si ato salqiqet e holla, ose më keq mos ta them si krimba. Po tregoj mi fije dyqanin e Mirit, edhe sandalet më të bukura që ka pru Miri. Në është e keni po, ja në është apo besoj që i keni po. Ma së tëllë me muti stan, se unë zdi me... I ta janë të preferuarët e mija, o kja kamra jo të Dez. Që dhe më thonë kur rinë me Dezin? Që dhe më thonë? Stan, kjo është Toni. Bërë se më kanë shkruar në YouTube, ka shkruar një vajzë që të njifte nga TikToku, po. Të bësha të zërin që bërë si fmi nuk e di. Ah, budalice! Bani herë të mirë. Bërë zëndete, na këtu e na qëtë me Dezin, pa qëtë zotë në Dezin atë me mija. Vetëm ca budalicë. Ton kuhet me komën. Oma si të lutëm o shve njëtë komën? Po. Po atësim. Po atësim të. Vërë do të reklamimin të putë, se jo se kisha një, që si akuq, moj! Që si akuq! Po, po, se këta... Ka kujtu se me që në kuqe! Jo, po me për motën të më vetëm kujtu në motës që shumë, hi, nuk ashtë krejt parën në fëtyrë, e thëmë, hi, si e kuqe! A tere kuqe, po shumë? Po, po, e të fillin këto, më në dhe bëhet të krejt kështë në abarë, I'm like, girl, girl, në që e mëllon, për në pak të të jema. Këto janë me zbritje, kene ko 25, këta kanë kënë këpucë që kanë marrë në dosë, më kanë nëru, më kanë nëru i ta këpucë, Dizi. Ah, sa bukër kështë e dalë njerë. I kja, i ta mi kanë nëjtë mi po të tonë. Ka rënë sy se pink. Normal se pink. Janë ta në ko 25. A nërë të bukër në dosë, në qikë prapë, së parë të bukër. Më kanë pyti, kam thani ka marrë të Angel-i. Angel e store. Ja, Angel pa të Angel-i. Ta janë atletet. Atletet. E ishte një zoshëm i që diqë. Ua nuk me lenë qikë të njërës, jo, nuk me lenë. Alo. Ela. Ela, Remeri. Po pritë sa të bejtë disa story, sa mërëve. Po a do vishti të marrësh ato? Tikrat. Hajt, hajt. O stëmë, mos disi rishën tonë, o mirë. Qo e? Mirë kapër. A, o të u... Tani po që të tregojmë kishtë. Unë pa flasë me vidin, disë. Alla këta janë bukra. Janë shumë bukra. Këto janë preferuarat e mirë. Po për zotin. Vecë unë duhet bejt disa brima akoma. Mos janë dhaja këto. Po, cilë ma nëmër e kina? Sa bukra janë, imagino, jo janë të më dhaja. Janë të më dhaja. Kjo duhet jetë të nënta, apo jo? Apo janë të gjithë të dyja, dyzeta? Ua, sa më pëlqejë. A, në shumë bukra. Dyzeta, është dhe zesa, po më duke. Ja, pa i duhe nëna, se ka primin e nëna. Ska problem, se për story një. A, kjo macja jote. O, moj cuku, jemi doshë. Ja, tregoj, pa, sa të bukra e kina. A, si se kam bukra, moj. Që si ashtë në usë, që shpirt është. Që Silda një dit dojdo në dhe ka shumë macet, kur se kështë me ndu. Edhe tregoj se si e kopë Silda macin e vetë, po. Të dashur. Në thamë, këtu më kështë maca, nuk e pejt me dorë, po... Po, një është e kopi. O në du shumë, për thjesht... O në du shumë, për thjesht që... Prap halos, s'ka marrit me kopat shumë. Sa një që shumë, s'ke në që më shumë. Pa, ishë, do në du kështë. Shko macën e, po shko kapit macën. Kë është zoti Dançelako. Qo se doni, prej të reklamaj këpuc që më përqenjë në sandodet. Po të regove njështë të një shpi fërt lutëm, se dhe e në të një do filloj të. Jo, për zote. Ti shaj. Lene mo me djerë të të njët. Stani më kalo një recit për me shtu pesh. Që mund të pesh? Parën dy mujve, dhe thonë, ma në i vazhdojmë për që durat e pishë. Dhe bënë trup, e? Dhe bënë trup. Vazhdojmë me ingredients. Thuje, thuje ti, bananos. Tërshëros. Po. Qumë shlopë, që se dënë? Nda që bleme, po qumë shlopë të ashtë ma mirë. Po. Farëcia. Po. Gata që të ti. Edhe gjokë kikirikut. Po. Kaç, edhe e bën blender. Gsh, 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 edhe e pini. Edhe jo bash shumë mirë goca për palestër. Jo, jo, jo.
Do të aflash dhe një recetën për me zërin e dalicës. Ah, që që kena me bo të sëtë? Në të mungër kapuqi. Sëtë kena me bo një smoothie që me pi mu bo të fota. Parë se sonë s'ka muskë për njëse. Se s'ke muskë me? Kena me fu banana, në gjyllë pink, se duhet pink banana. Banana pink? Ah, oh, shishi, e blirë të stoli. Banana. A bëjnë shtrejta për ne dyja? Jo, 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 i keni falë. E, një falim dhe është. Ma nena kena me hel tomel. Tomel? Pink, ele bikota pink. Bikota pink. Po, bikota pink. A ma ne kemi hel falatia. Falatia. Kon më thona ta ke përmen. Që kemi hatë tjetër? Gjop kikilikut. Ja, falatia nuk i thetë fëmija. E falatia thosh vetë. Yes. Jo. Stop ndaj dhunës, ndaj fëmijës, zbën ashur. Tur. Ela e hatë të bendeli, ela tu në qëku, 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 ela pinë të boku, la fëshak. Në atë shpitit. Ela ban pulester. Ban pulester. Ban po, ban kësto me gira. O, eli të që jam e ngutë. Sot gjithë dita ka ikur kështu. Filloshi, pushoshi, filloshi, pushoshi. Po shkoj me Elin tani për sërit e Jumbo, ja? Se vajta unë para dite me Donin, mora vetëm diçka për vete, po nuk arrita të shikoj asë më linte Donin shpejtikim, shpejtikim. Po të shkoj me Jumbo e në tani? Me Jumbo të shkojmë, se duhet marrë disa gjera për Agilon që të bëjmë një mystery box. Okay. Pra do kemi një video me mystery box. Do shta e keni parë? Se nuk di cilën do postojmë më përpara vlogun apo atë, do shohim. Ke menduar se çfarë di marrësh Agilus apo? Do shohim, më fare s'kam menduar se s'kisha edhe kohë të shikoja. Po mua do më bësh ndonjëherë? Me ty e kishim lënë që të bënim një herë. Po. Po ti je vështirë dhe më e vështirë se sa je ti, nuk jam unë, jo. Agilu që me mua ishti. Me mua e ke shumë thjesht më ta bësh. Po. Ti për shembull, oh. Ti për shembull, aty ku do të shkosh për furnizim? Ke do me thënë gjellje nga më të ndryshmet. Vetëm një dyqan të shkosh ti, po, ma ke bërë qefin. Okay. Me qëfar dolloj dyqan, me qëfar dolloj gjithë që ma në atë dyqan, ma ma ke bërë qefin. Ok, super. Ti e di shumë mirë, e? Jo. Jo, është di qka tjetër, e di ti. E di unë që do ti, qasht? Po gjera kosmetike do. Bravo, produkte gjitha. Produkte kosmetike, di unë, po. Mystery Box është, me sa ti unë po, që... Po, duhet edhe të përqej. Ma, po, të pëlqej, po ndoshta ka dhe gjera të jashtë të pëlqejnë, se vetëm gjera të kozmetike të pëlqejnë ty. Po. Jo, Eli, janë po. Në kushtojnë ato. Mirë, është nevojë të shkosh ato të shtrejnëta ti? Po, puna është dhe ajo është e keqë, se ti do të shtrejnëta. Ja, pra. Po ti kur do ma bësh mua? Ti e shumë e fshirë, tani. Unë jam e vështirë? Po, ti e shumë e vështirë. Qa mund të marrë ty? Vetëm qokolata? Ja, ke gjithë pikën ti me të dobe. Po, po, nuk mund të mbushet vetëm me qokolata një mystery box. Normal që jo, duhet gjithë dhe që atjeshtë. Shumë, rodo në ty nuk mund të marrë. Jo. Diçka mund të marrë unë, po kushton shumë shumë shumë. E di si qa dua unë. Unë e di si qa dua unë ti, po kushton shumë më shumë. Dhe me thënë, ajo që mund të marrë unë ty, ti mund të marrë 10 produkte nga Sephora. Mos me. Mos më shumë. Më kam... I kam betur fiksim. Më kam betur fiksim këtu e një vit një çanto njërës, po kushton shumë, shumë shtrejt. Cila çanto është ajo? Nuk dua ta them. Do ta them vetëm po e mora ti ku. Ti apë i vetë zura. Edhe një rip. Edhe një rip, një çanto dhe një rip. Që... Ja, një ta marka? E një ta marka, po. E dija. Por kushton shumë. Dizel janë, ta them, dizel. Nuk se mos kujtoj njerëzit se duan ndonjë çantë Prada që janë 2500 euro e kaq. Ose dizeli nuk është janë aq lirë? Po pra, nuk janë lirë, por nuk janë në standardin e Prada. Prada's e këtyre tjera. E këtyre Gucci, nuk janë atë standard. Gucci, Gucci. Nuk janë në standardin e këtyre markave që janë shumë shtrejt, apo nese dhe dizel. Nuk i ka patur dizel i ka shtrejt, e? O, po ju kam thën, arrova që ju kam thën në Korfuz, kur ishim, që vajta kërkoja në përçantën që doja dhe ripin që doja. Dhe nuk gjeli asë njërë asë tjetër, se ishte koleksion i vjetër. Shumë i vjetër, s'kishte asë gjetë e ati, asë gjetë bukur s'kishte. Në Malin e Zit, e kam gjetë njërë çantën, në Delta City në Podgoritë, e gjitha në ngjyrë ushtarake
dhe jam ber shumë pishman që nuk e kam marrë. Si qen jam ber pishman se ka qen me zbritje nga 390 euro, sa është çmimi, ishte me 130. Po ishte ushtarake. Më falë, do e 130 nuk e ke marrë? O, zot, aq pishman jam ber. Edhe aq shumë u dukën nesër. Jo, mam, se tani bën 400 euro ajo çantë. Edhe ke, wow. Për zotin, edhe kur shkova herën tjetër fash. Po, po, prisi ta gjeti. Shkova me këtë që do ta marr, këtë radhë do ta marr. Kisha mbledh lekët, do ta marr thash. Nuk e gjeta. Oh. Si ishte më? Dhe asnjë ngjyrë s'kan sjell më. E fustanet i kishte të bukura veç. Po, fustanet, atje në fakt Delta City është një dyqan që ka vetëm firma kështu. Ka firma dhe të paktën i ka koleksione të reja, po, jo. Po, ka koleksione. Si gjeti që ishin. Kishte edhe disa çanta shumë bukura Guess. Që yes. Nuk është firm shumë shumë e shtrejt. Nuk është shtrejt. Do me thënë, kishtë qatë shumë shtrejt. Bukra. E di qatë ke që ka kjo firm. Cila? Firma Guess. I ka të bukra dhe nuk i ka shumë të shtrejta. Po? Por, qa ben? Ben më shumë imitime. Do me thënë, imiton Gucci, imiton Prada, imiton... Nuk ka ndonjë ashtu të sajën, kupton? Po. Kjo gjë nuk më pëlqen. Nuk është kopion, për... kopion po, shumë. Po, po. Si të marrësh një imitim, nese. Prandaj nuk më pëlqen. Akoma dhe shkrimet i bën fiksi Gucci për shembull, i bën fiks. Ose atë të Pradës që e ka kështu trekëndjin për mbrapsht. Po, e ka bën. Edhe atë e bën Guessi. Domethënë fiks imitacione. Do të marrësh për shembull një çantë Guess 100 euro ose 100 ca euro sa janë, edhe të jetë një imitim i Pradës ose i Gucci ose firma tjera që imiton. Duhet. Kjo s'më pëlqen te Guess, edhe prandaj s'kam marr çantë Guess asnjëherë. Arritëm. Po vjen shumë shi. E prap zvura mend me këto atletë dola me të bardhat. Ti këtu e gjitë të ndalësh? Pse? Te plerat. U, kjo kamerë aq shumë acaron. Bien kështu prit prit. Qa i bën të shkretës? Ka faj, se është prisha jo. Ku nuk kemi vajt që të gjejmë diçka që i pëlqen Agelos, që ka të bëj me sportin, me basketbolin, dhe nuk po gjejmë dot. Tani po preselin se zbriti këtu në një dyqan, vuroj të gjej, ku nuk kemi vajt? Se okej, kam blerë disa gjera të vogla të Jumbo, po aji është rritur edhe nuk është i pëlqen shumë ato gjera atje. Dhe duhet t'i blej diçka që e vërtet do t'i pëlqej shumë. Që ka kërkuar, dhe më thënë, dhe nuk e ka marrë. Ka kërkuar më kohë. Gjete? Ska, e? Ja. Ku i gjena i këto gjera që? Ku i shef i e? Po qa këpët me ty? Agile. Fërë, mështë ti të më thema ty dhe. El, Agile! A ku je? Tani më po vi, pri, po vi, moj mamë. Mirë, hajt, bashkë. Mos shko sot në basketbol që të bëjmë atë. Do shkoj së deri 4 e gjysh. Oho, po po tjetë mos t'i blej fare gjera atë unë pra. Se? Nuk kam ko majdë. Po deri 4 e gjysh, ola ora, ala shkoj 4. Prit mos e ka zbriteli që po kërkon të me blej patatina. Hajt. Lene, se po i... Qa të them, unë them si jam e ty t'i sobë, ka zbritelit ma ashtu patatina. E që doja t'i soja unë? Unë doja t'i soja më merisëm për djallin e daj, zonë do shumë e kërkur për këshu, për kostum. Mirë, do t'a marrë në telefon zë se ma herë dhe hilin shpi. Ti sa e the që hili po më blim, po merë patatine. Si t'a është të? So! Si t'a rëgulloj dhe hemi, se duham që mos t'a kuptoj që po ja blim. Duham që mos t'a kuptoj e Agjelo që do t'i blim atë. Si t'a bëjnë? Vete ke thonjë, me do të është. Po Eli, po aji do t'a kuptoj, aji punë është që i pëlqen ati përveç ati basketbolistit. Të kuptojmë. Ti thoi këshu, do ati mbush mamit me ndjen të që të marja te, thoi. Kjeme. Ate që të pëlqen ty, thoi. Se i kam thënë që kam vajtë për patatina, thoi. Mi, vajtë, bjerë. Qa, asë është surprizë pasaj. E? Qa mi sëri po kësësh kjo pastaj? Po, thuj, së m'ka dhe shumë lek po më dalin. Ko të he, bëja njërë ashtu. Njep internetit, s'kam të ta marrë nga po, ty. Po.
He, mor se kam trejer që të marrë telefon. Anin. Alo. Ha? Kam trejer që të marrë telefon, të s'ma qënë telefonin. Mirë, më një këtu. Anin. Se jam marrë kete, i thosh mamë që më gjibli patatina, se dhe nato me limon, a din? Edhe du mi mu shmele me të marrë atë. Atë mërët, a i kostumë që të pëlqenë ty që më ke dhe muat, se ku e ke po? Qa është ajo? Nike Tech. Nike Tech? Po jo ma, të skena ku me gjithë këtu, a i kostumi tjetër që të pëlqen ty. Gjam Moren! Qa është këtë Gjam Moren, morë, se më fiksove? Në basketbolin! Po ta është zdi gjë, po një basketbolisti më thetë se ku e kishe po, diku këtu, ku e kishe po? Gjam Moren! Po mi e po ku e ki po? Është lojtari preferu, po nuk ka këtë në Shkodër, se nga po. Ue, po qa, se këmë kështë dhe në të si qatë pëlqenje të diqka këtu? Ku je? Një market, më gjorë, po bëhë më zbërtit. Të zdo më më një të marketi të full me ty. Gjamore? Qa gjamore, kur më thuj që s'ka, ku me i gjetë unë? Në ka gjamore. Mos më bëjë me bërtit është, fol shpejt. Qatë pëlqenje të diqka ti që më se, se ku e prashe, do në du me shku. Jordans, Air Jordans 4. Air Jordans, ku do me t'i gjej t'u falso? Mirë, mirë, lëna, fukaj, t'haj, bosh. Bo, në i që tjetër që m'ket, than, o, se s'kam... Shpe piramin, basketbol, moj vaj! Moj, dhe, a i dhe momi që zënë më shku basketbol? Jo, unë jam t'i. Qa tjetër t'pilqenë, moj gjall, qa tjetër? A, disk. Qa është këtë disk? Dër... 2 kop 23. Po në që t'i tërë që është pak më e lirë. Shpet, Agili, se kam me të market, është unë po tjetëri. Se duhet me shku të kasa. Ha? Ne. Po më thuj mor, shpet! Po që me të thënë, sa t'i vetë? Qa pëlqen ty, mor, mos bëj me vërtit këtu ku jam? Qa me më pëlqypli se ishën pesa? Mos dërnej makinës. Fala, dërnej makinat në shpitja. Fala mor shpit se që atonë se kam me të market. Ku është telefoni? Mirë, hajtë Klefi. Qa Klefi dërnë? Paraj, fëjt një mërë po, moj! Ma qa? Një më sëpërti, se jam të qej. Thuj njërë që të është e marrë kjo të qeshë me supermarketi vë të mallë. Thuj tesh, qa në gjyra, si e dërna, qa? Aaaaaa, vëzëllë mëj vetë! Mos të me telefon? Haj, pësë më. Pësë më. O, sot lë. O, sot i madhësh. Haj, që më t'i bim një klef telefoni tërë. I ka kërkesat e shtrejnë, daj. Do të disë që i ben 70.000 lekë, zësë nga i këtë truri. O, që më ka bërë? Uja, mori mua, për që mori mua. Agjele! He, moj mam, full! Për një sekund, mua, Agile, një sekund se jam makinë edhe nuk të gjoj, një sekund. Qa thua? O, të tam, kur he? He? Apo ik në orën 6. Jo, për zote, nuk ik i do të se do më nisat avioni. Do vit bej video në bashk, edhe cila të gjera që të pëlqenë ty, do me thënë atë mystery box që do bejmë edhe... Do bëjmë video në do iki, pse? Po presat e i lithje, Nelin. Po pres Elin. Ja, erdi. S'kishte, qa me bë? S'kishte? Tu kërku që supermarketin, qa nga me bën? Mirë ma, një patatin nuk gjenë do. Për që me bë, s'ka nga do San Carlo që do në ti? Ku me ti gjetë? E të shkojmë kënë tjetë, qa me të thënë unë? Ku të shkojmë? Te bigu atë të... He, ajtë. He, mua, Gjelle. Po si s'i kënë tjetë, lërë patatina, Mirë, mirë, hajtë, pra, hajtë. Pashtë. Kemi që me të fare. Aj, nuk lërë basketbolin? Ikim tani, hajtë, ikim atjetët. I bine, klef telefoni dhe t'ikim. Qa telefoni ka, ma harojta për dhe? 11 pro, moj. Okej, njëmajtë. A merë për herë të 4 të telefon. He, moj mam! Eli! Eli! He! Eli, mos t'a për një klefin se... Qa klef? Se duk. Qo klefi mu?
Su jeli, da shtu. Një sekund. He, fol. Po, muj, mos e merë klefin. Pse? Po, mos e merë se s'kam ko. Qa ko i s'kiti mërë? Ka basketbol, nuk. Më fal, a tha mami që s'kime shku në basketbol? Din këtu, derin 4 e gjys. Derin qa? 4 e gjys. Mor, a tha mami mos me shku në basketbol? Oli, qa këmi fi këtoj? Le, ja, se isha tu edhe rejtëm për diqa për njët. Ogili, qa këmi fi këtë kjo? Ishte në tha mu, ishte tu më kërështë. Ska se! Hajtë. Ma tha qaj kryt. Moqi truri, për zotin, moqi truri. Ne pse merremi me Agelon? Po, pse merrem fix me Agelon, me tekat e Agelos. Edhe do mystery box edhe... Ja, kjo kamera, po na shkatron era. Do i blem atë klefin si përfundim? Do ja blem klefin, po ku të ndaloj unë tani, po mirë. Don! Kjo kamera nuk qëndron fare si fillim. Fare, duhet ma rregullosh. E di qa dua? Shtrem, s'kam qa beta, nisi vetëm shtrem që ndo. Një kuti do duhet. Po. Një kuti qa tjet. Jo shumë të madhe, as shumë vogël. E do? Do më gjesh një kuti të lutem. Mos, i kura telefon. Jo, inshallah. Ja? Co ki bërë këto? Ja, të si ki. Shikoj qik. Të qok, më të qok. A, shumë bukur. Ja. A, këte krifon. Shumë bukur. Shumë bukur. Super, të lumë shindurët. Më gjenj një kuti tani. Të lutem shpejt, të ki bërë një rrumujt madhe ti prapë këtu. Gjej një kuti se duhet bëja të vidun me Agelon. Qa kutia? Ua, ja, jo kutia atje. Ta marrë atë? E, po duhet jetë dhe pak e bukur. Ka gjë. Më bukur se kjo, s'ku po gjë. Hajtë, s'ka gjë. Këta. Të fuzim gjera të ujë. Duhet të zbrazësh atër. Po ti zbraze, edhe e merë. Bravo. Sa i mirë, shkam? Do t'a prish këtu kutin se që kutin bëmë këto sheshit. Jo, s'do t'a prish kutin, jo. Do t'a jatë prap. Sa të mbarën me një video. Shkam të. Shumë mirë, bënë kjo Elje? Po. Bënë, ne? No. Hajde. Do mbjet fikët, për zotin. Don, kamera. Jo kamera, telefoni, s'u nga trova. Dore, u thi ekrani. Po thi ekrani. Nuk e di. Bjerë ta shoh një javë. Nuk besoj. Inshallah, domethënë. Po ç'a më të thën unë ti tash? Ç'a më të thën? Si tallesh? Po ç'a më të thën? Tallesh, nuk është ti. Ç'a më të thën? Më thuaj që së shtyë ato të më thuash. Që shtyë? Nuk është ti. Se qeshesh, dukesh. Po. Kisha rafur. Ure tjetë, a është vetëm ajo, gjami mbrojtë, se? Po. Okej, dhe shkosh më ndrosh. Utashit. E bëra sherin unë, ja. Sa gjama mbrojtë s'kam druar unë këtë muaj, një zot e di. Mërana shkala, mërana shkala, o do nëse nëzitoj, prandaj. Tani do bëjmë gati shpet atë kutin për Agelon, që të bëjmë videon. Nuk e di tani, do keni par këtë vlog, apo do keni par videon? Nuk e di këdo, po stoj. Tani Doni këtu ka bëj një rrumuj dhe unë duhet shpejt dhe të rrumujën që të bëjmë video. Let's! Ore, dëmë qa këtë rrumujën? Qa video të ashtë me këtë më të qa këmbajt që bëjtë. Po Don, do ik ju më shqyë të këmë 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 të Më përndar dhe të do të amas, që të presë. Okej, mund tjetë mystery box më kotë që kemi parë në njerë nga jashtë, po s'gjeja ku ti tjetër, që që mire ka këte, rëndësi ka gjera që janë brenda. Këtë do të njerë. Prit. Këtë do të majli.
Ndërkohë që un po fshi, këta dy shikoni ç'a bëj. Ç'a bëni? Ai të bëshkë. O, bo, bo, sa vërtet ai... Plasat... Do ndroj dhe gjaketën? Do ndroj dhe gjaketën që mos t'je me t'njejtën veshje në dy video të ndryshme? Po, di që t'vesh ta një ullë? Erdhe! A erdhe? A ti e të putë? Jo, jo, mos ishë. I ka plaka për na. Si dhe që ka të izolandi këtu? Si dhe izolandi? Shë flok të kam skandar. Ka gjizi ati. E, mos më dhimë së dhe të kotë. Mam. Ajde, të shë, jo jam të ju pritë. Po, agjile. Që i thua, moj? Je gati për Mystery Box? Dhe qa është ka brënda? Mam! E rënë, e? I hapë! Jo, jo, pritë, se akumë s'kemi filluar videon, pritë! Që është video e njërë? Dhe t'i gjej unë? Që të që qështë? Do me dhenë janë disa gjera atje, që t'ka blirë unë t'i zdi që se qa ka brënda, përveç njërës që besoj e kuptove, me që më qovi këtë së koti më... Klefis! Nese, hajde, prishe, po hajde, Mr. Box... E prishe, pra, Mystery Box dhe 5 video tjetër, tani, prit. Sa po mbaruam videon me snacks dhe tani duhet me vrap të shkoj nga shpia ndej të bej robot gati se unë sot kam udhëtim, duhet i ki për koleksionin e Angelit. Më pajt i vonë duhet isha nisë në fakt, po, që të beja se duhet mbaroja videon me Mystery Box, e mbarova, tani i kim. Të që e gjithë? Ja, kam një orë që e presë, për qa u këthyje vetëm për pastichen. Në, mi thëja për... Ti qoj djallit pastiche. E vretit. Djallit preferuar, ti qoj pastiche. Kine dhe... Sa po unisëm, në fakt orarin për të fluturimin e kemi në orën 12 natës, më duke, ta 1 natës. Por unisëm është pesë, do t'i qojmë pastiche gysit. Ka bërë mami pastiche. Ta do vinte, se erdhe t'ja qoj vetë. Po, ta që do vinte në Shkodër, pasa i tham që nëzë do jemi këshu që nuk e erdhen, edhe po ja qojmë pastiche në atje. Pra jemi 4-5 ditë mrapa udhëtimit. Qa kam hequr që të editoj këtë video. Ju që keni parë video në fundit që ju tërgoj që më vodhëm telefonin, e kuptoni pse videoja, kjo video që pat deri tani, nuk ka shumë kuptim në disa pjesë, sepse unë qa beja. Kur shkoja tek dyqane për shemull për dyqane që janë me hidrosanitare, filmoja me telefon, jo me kamerën, filmoja me telefon. Kur në mëngjes që ju thash, që më zuri shiu në motor, kam filmuar goxha në motor me Donin, që në zuri shiu dhe isha duke filmuar me telefon dhe atje. Qa tjetë kam filmuar, ku kemi vajt në gjambo, kam filmuar me telefon. Pra janë shumë pjesë që ju nuk mund të shikoni këtu, sepse gjitha të video janë tek telefoni që mua më vodhën në Turqi. Edhe e forta është, si shkon puna o zoti madhë, e forta është dhe unë u mërzita për atë gjamin mbrojt dhe u tremba kur më ra telefoni, se me ndodhe o bobo mos kem bërë në një shërë dhe është thyër ekrani, se unë e mbaj me shumë kujdes telefonin dhe kur nuk e mbaja, më mirë të themi. Me shumë kujdes telefonin dhe gjithë telefon që kam patur, gjithmonë e kam patur akull të ri telefonin. Pra, as një gërdhishtje, as një gjithë se gjithmonë e mbaja me gjam mbrojtës dhe me klef. Kur nuk e mbaja pa gjam ose pa klef, kur edhe kur e pastroja në sekonda, e pastroja dhe direkt i vendosja. Dhe, kur më thyeshe për shumë gjami mbrojtës, direkt shkoja dhe e ndroja. Atë dit, unë do njësësha për në Turqi për furnizim dhe nuk isha koj, thash do një të lutem shko ma
droti derisa të bëm gati, po Doni nuk ishte mundësi se po merreshe me lampat të shpiare, kështu që ika me atë xham, me xhamin mbrojt të thyrë, ashtu nisa për furnizim. Pra, ai hajduti e ka marrë me xham mbrojt të thyrë telefonin, por e ka marrë në një gjendje perfekte, dhe më la mua pa telefon. Kaq. Unë ju kam të reguar dhe në disa video tjera që kam problem me kompjutrin dhe nuk mund të editoj me kompjutrin, se jo me kompjutrin, kompjutri punon shumë mirë, por me programin që editoja me Filmorën, programi Filmora që kisha unë që editoja videot në fillim, ka shumë kohë që më ka bërë një problem, dhe që atëherë, më mërzit si program, se editoja 3-4 herë të njëjtën video, na 3-4 orë, imaginoni sa lodhesha, dhe në fund më fshinte. Pastaj më mërzit fare si program dhe çabej, që atëherë. I kaloj nga kamera, marr kartën e memorjes, nga kamera i kaloj në laptop. Na laptopi i kaloj pastaj me airdrop në telefon dhe editimin e bej në telefon. Kshu e beja do me thënë me telefonin që kisha, me iPhone 13 Pro Max, e kisha me 512 GB, kshu që kisha vend të mjaftushë, dhe hajduti me fiku në këtë pjesë, nuk disi të editoj. Sot për shembull, kam që dije që mundohem të editoj këtë video që sa po patë ju, dhe nuk arria ta përfundoja, sepse nuk ka shumë memorje telefoni i Donit, se tani dua do t'i editoj me telefonin e Donit, është 12 Pro Max, dhe është 258 GB, pra gjysma e memorjes që kisha unë të telefoni im, dhe kemi problem se nuk editoj dot videot, se nuk ka fare memorje këtë telefon. Kështu që duhet të mundohem të bëj video më të shkurtra, ose duhet të... Nuk e di ose duhet të bëj telefon të ri, gjë që mundësi nuk e kam tani për momentin. Nuk e di se si do t'ja bëj Angels, o do bëj video më të shkurtra, o do bëj video më rrallë, që mos të mbushet dhe memoria telefonit. Nuk e di ose do mundohem që të rregulloj programin, ose të gjej në një program tjetër për të edituar në kompjuter. Në fakt është më mirë të editosh në kompjuter normal, por nuk kam as nerva, as ko që të rritë të mësoj një program të rritë tani për në kompjuter. Nese, kjo ishte. Dhe unë thjesht doja t'ju sqaroja pse video është pak pa kuptim në disa pjesë, duke qenë se si që thash, disa klipe janë të telefoni. Nuk kam arritur akoma që të shikoj se sa çfarë ka shpëtuar nga iCloud-i, por... Me sa pash, kur vujrëm iCloud-in tek MacBook-u, tek laptopi, pam që ka shpëtuar vetëm 6000 foto dhe diku te 300 ca video. Por, unë kisha 30 ca mi foto dhe kisha diku te 2000 video. Kështu që iCloud-i ka ruajtur ato gjera që vetë do, jo ato që dua unë. Madje pash disa foto që... Disa foto që i pash në kompjuter ishin foto që unë i kësha fshirë dhe nuk e dija që egzistonin fare. Kështu që nga ka prish shumë pun. Nga ka prish shumë pun personi që nga vulli telefonin. Nese, shëndeti, nuk dua të tazjas me dhe nuk dua më të përmend këtë vjedhjen e telefonit, se nuk dua të bëhem e mërzitshme dhe për ju. Kështu që Angels, ju mos harroni të më bëni një subscribe që të më ngrini omorin, që se kam shumë mirë këto kote fundit, sidomos mbas humbjes të telefonit dhe stresit që kalova. Bëni like nëse ju pëlqeu kjo video, komentoni çfarë të doni dhe ne bashkë do shihemi në videon e radhës. Më ndiqni në Instagram ose harroni Daisy Vis Angels. Bashim Angels.